Duke shfrytzuar përmirësimin e menjëhershëm të kushteve të modit, qytetarët e Kosovës nuk kanë ndënjuar për t'u drejtuar pikës kufitare të Morinit e më pas drejt Bregdetit shqiptar për të kaluar këtë fundjavë. Ku po shkoni? Në Velipoj. Të kalu fundjavën? Fundjavë, po. Pa përshem që të zakonisht në ditë dhe përshkojmë. A e frekuentoni Durrësin shpesha? Balaj, me thonë është se tash puna, që shpikim punë të shpijere, punë me kështë, mo, shumicën, besaj, thonë t'jovat po. A vazhdimisht e zgjeni së randër me shkume? Gjdo vjetë. Gjdo vjetë, po vani preferu më për neve, atje, vani bukur.